por ka pasur edhe reagime ndërkombëtare, veçanërisht në Europë, që të gjithë kanë shprehur solidaritetin e tyre dhe mbështetjen e tyre për Trump dhe kanë dënuar në termat më të ashpra të gjithë atentatin, të gjithë sjelljen apo dhunën politike që nuk ka vend në demokraci moderne të paktën, kështu janë shprehur shumë prej liderve. Po më interesanti që duat veçoj ka qënë edhe reagimi i kryeministrit të Slovakisë Robert Fico, i cili së fundi pësoj dhe i vetë një atentat nda i ti, ku mbeti i plagosur rënd dhe shpëtoj fatmirësisht, duke theksuar, duke edhur fajn paktën nga ana atyre që nëzisi një retorik kundër një kandidati me akuza të ashpra dhe paktën si pas zotit Fico. Kjo ngjall edhe reagimin ato që shihen, që janë kaluar tashmë deri në atentate dhe jo vetëm sulme verbale ndaj një kandidati të caktuar, politikani, qoftë kryeministër apo presidenti një shteti. Nuk do të dorëzojmë kurrë, ishin fjalët e para që reagoi Donald Trump në Twitter, sikurse ti e përmende. Nga nesër fillon konventa e republikanëve, ajo që certifikon atë si kandidat. Gjevajër, sa gjasa ka që Trump të përfitoj politikisht gjithashtu nga kjo që ndodhi mbrëmë? Për të thënë personalisht, me mendimin personal, ka shumë gjasa që zoti Trump të përfitoj nga kjo ngjarje që ka ndodhur, pasi nëse ka pasur disa skeptik nga vetë brenda partisë republikane, tashmë është tepër e vështirë dhe mos them e pamundur që të dalë dikush dhe ta kundërshtoj në këtë gjendje që është zoti Trump i plagosur nga ky atentat dhe gjithashtu edhe me frikën që tashmë kanë gjallur i gjithë atentati, pra që të mos nxisë më këtë retorikën për çarse apo luftën brenda llojit apo edhe të nxisë edhe ndërmarrje të tjera që mund të cënojnë sigurinë e secilit kandidat, pra tashmë ndoshta edhe retorika apo fjalët që do të përdorin si vetë republikanët, si demokratët nga ana tjetër në Shtetet Bashkuara të Amerikës do të jetë më e kujdesshme gjuha që do të përdorin në adresimet e tyre qoftë elektorale apo politike të përditshme do të jenë sigurisht më të kujdesshëm dhe paktën duhet të presim tani sondazhe që ta thonë më qartë se si ka ndikuar atentati i kryer kundër zotit Trump, por megjithatë tashmë imazhi kryesor i fushatës së tij të paktën po rezulton të jetë ajo që është bërë virale, grushti i fitores i mbijetesës ndaj kësaj tentative për vrasje duket sigur të paktën në këto orë të para apo ditë të parë pasuese pas atij atentati do të shkojë në favor të zotit Trump në këtë fushatë elektorale. Jo vetëm në favor të tij, por a ka gjasa që të zbej gjithashtu edhe i jehonën e proceseve gjyqësore që duket se i kanë rënduar deri më tani në këtë garë zgjedhore? Faktikisht pritet që të jetë edhe një vendim këto ditë, pavarësisht se ka ndodhur kjo çfarë ka ndodhur, drejtësia nuk do të ndikohet nga ajo çfarë përjeton personalisht zoti Trump, por do të bazohet në fakte për të dhënë vendime. Megjithatë, më shumë do të japi jehone edhe pretendimeve të zotit Trump që i gjithë procesi është i montuar politikisht për ta sulmuar atë apo siç e ka cilësuar shpesh çdo proces gjyqësor kundër tij një gjuhë tij shtrigash nga drejtësia e kapur nga demokratët që sipas tij pretendojnë që t'i ndalojnë kandidimin apo marrjen e shtëpisë së bardhë në zgjedhjet e nëntorit. Megjithatë, kjo duhet të parë nëse do të ndikojë atentati i kryer ndaj zotit Trump në proceset e tij zgjedhore, të paktën në bujën që do të bëjë marrja secilit prej vendimeve nga gjykatësit në të paktën katër procese gjyqësore që janë nisur në Shtetet Bashkuara të Amerikës kundër tij. E drejtë, një gjuhë tij shtrigas